Të nderuar dëgjues, vëllezër dhe motra, selamu alejkum wa rahmetullahi wa barakatuh. Paqja, mëshira dhe begatia e Zotit të lartësuar qoftë mbi të gjithë ju. Në radhë të parë, lutë Zotin e lartësuar t'ua ketë pranuar këtë ditë agjërimi, t'ua ketë pranuar të gjitha lutjet dhe duat tuaja. Islami, feja hynore e fundit që ka zbritur Zoti i lartësuar për njerëzimin, synon që mësimet e Kur'anit dhe me mësimin si shembull që është profeti Muhammed a.s. për jetën e besimtarit, synon që të nxjerr një besimtar të mirë, të moralshëm, të ndershëm, i cili do të jetë në shërbim të shoqërisë, me shembullin e tij që do ta marr patjetër nga i dërguari i fundit Muhammed a.s., ashtu siç e ka caktuar dhe Zoti në Kur'an për të që o Muhammed jeni një gradë të lartë të moralit. Pikërisht, Islami synon që një njeri të përmirsoj veten e tij, të jetë i mirë me familjen e tij dhe më pas të jetë i mirë në shoqëri. Siç edhe vet profeti Muhammed, paqja Zotit qoftë mbi të, do të thoshte se më i miri për jush është ai i cili sillet mirë me familjen e tij, apo më i miri për jush është ai i cili sillet mirë me bashkëshortën e tij. Pikërisht, pra, familja është është thelbi i një shoqërie, është gjëja më e rëndësishme për të pasur sukses një shoqëri, dhe suksesi një shoqërie shikohet nga suksesi i familjes. Pikërisht për këtë atmosferë të bukur të Ramazanit që po ashtu ndikon në familjen tonë, ne sot do të kemi të ftuar hoxhën e nderuar Shpëtim Seranaj në emisionin tonë, për të cilin do të flasim më gjërë në lidhje me këtë çështje. Hoxhë nderuar, mirë se keni ardhur. Mirë se u gjeta, faleminderit për ftesën. Faleminderit dhe juve që erdhët. Hoxhë nderuar, dua ta nis këtë emision me pyetjen se si e shikon Islami një familje të shëndosh? Çfarë është një familje e shëndosh në këndvështrimin Islam? Tere, bismillahirrahmanirrahim. Në emrin e Allahut Mëshirues dhe Mëshirbërësit, paqja dhe bekimet e Allahut qof Muhammed Mustafa alayhi salatu wassalam. Në fakt, duke qenë se jetojmë në këtë kohë shumë të trazuara, do të thoja, ku familja ose tembulli i familjes është prishur, është përhapur brenda familjes, më thënë shkatrimi, është prishur ekuilibri, Islami i ka dhënë rëndësi jashtë masë familjes së shëndosë, sidomos kur partnerët, bashkëshorti dhe bashkëshorti janë besimtarë, janë të moralshëm, janë të sjellshëm, janë besnik ndaj njëri tjetrit. Këto faktor e bëjnë këtë familje të shëndosh të mrekullueshme, që të kenë një harmoni në brëndësinë e tyre, që të kenë një dashamirësi. Allahu madhuruar thotë në Kur'anin famëlar dhe nga shenjat e tij është ai krijoi bashkëshortet tuaja dhe bëri mes tyre dashuri dhe harmoni. Andaj legjikoni o njerëz. Një shoqëri ose një familje e shëndosh është pikërisht e familje që ka në të besnikërinë, devotshmërinë, dashurinë, respektin e ndërsjet dhe bashkëpunimin mes dy partnerëve kryesorë. Pra ju thoni që gjëja më kryesore për të pasur një familje të shëndosh, pikë së pari nis nga marrëdhënia e bashkëshortëve, burrë e grua. Kjo është baza. Pa diskutim, një marrëdhënie mirë e tyre me njëri tjetrin, patjetër do të pasqyrojë edhe tek fëmijët apo dhe më gjerë. Në më gjerë. O gjeneruar, tani ne jemi në muajin e Ramazanit që normalisht ka një hare ndryshe nga muajt e tjerë të vitit. Si ne ta shikojmë këtë muaj të Ramazanit në ndikim të përforcimit të kësaj lidhje familjare, qoftë burri gruaja apo dhe më gjërë në aspektin e fëmijëve apo njerëzve të afërm? Fakt, në Ramazani ka një specifik shumë interesante, edhe kjo është një mrekulli e Zotit, prandaj ai ka vendosur si rregull fetar, po ashtu ka dhe në të specifikën tjetër që i bashkon njerëzit. Automatikisht njeriu do ta bashkoj sofra e Ramazanit, do ta bashkoj atmosfera e Ramazanit, do ta bashkoj mbrëmjet fetare që janë në xhami duke falur namazin e teravis, duke ngrënë syfyrin bashk. Gjatë gjikos, Ramazani ndikon fuqishëm në bashkimin e antarëve të familjes, sidomos mes burrit dhe gruas. Pse jo, përderisa gruaja ka detyrën më të madhe brenda shtëpisë, edhe burri jashtë shtëpisë, megjithatë në Ramazan, Ramazani shtyn njerëzit që të jenë më afër me njëri tjetrin. Dhe do thoja që
Ramazani dhe atmosfera e ti në familje e shumë e madhe, sepse shton dashurin më shumë, shton afrimitetin, duke qenë se jetojmë në një kohë për fat keq, njërës dhe janë bërë individual, njërës dhe janë vetëmuar, është bërë, së më thënë, së provë dhe kjoj telefoni, ku të gjithë rrinë me një anë, të gjithë rrinë shikojnë ato të tyret. Ndërsa Ramazani u thot besimtarve, sepse dhe vetë qëllimi Ramazani është që të përkushtosh ndaj Zotit, përmirësosh moralin, sjelljen në familje dhe afrimitetin, dashurin mes njëri tjetrit dhe bisedat e tyre. O xhinderuar, ne gjithashtu në Kur'anin fisnik Zoti na betohet në kohë, ku thot pasha kohën. Pra do të thot që të kalosh kohë me familjen, ne mundet edhe të afusim në kornizën e adhurimit, besoj. Është kjo më e bukur. Është gjë më e bukur në Islam, çdo veprim që mund të jetë rutinë, kthehet në adhurim dhe ibadet kur ti ke për qëllim problemin e Zotit, ke për qëllim që ta afrosh gruan dhe ta ndihmosh atë. Është ibadet. Gjithçka kthehet në ibadet. Patjetër, gjatë kësaj kohe duhet me dalë edhe pak larg këtyre ndoshta tradita të përhapura që nuk janë dhe shumë të shëndetshme, që burrat janë mësuar të rrinë të ulur nëpër divanet e tyre ndërsa gruaja të përgatisë iftarin e kështu me radhë. Jo, përkundërzi, pse jo? Pra kjo pjesa e betimit në kohë, pra të kalosh kohë me bashkëshorten, me fëmijët, futet edhe te kjo pjesë patjetër. Profeti ynë Muhamedi alayhiselam ka qenë shembull familje, sikurse e tha dhe unë në fillim, që më i miri për ju i cili është i mirë me familjen e ti. Po i mirë me familjen e ti është jo thjesht i thush fjalë bukura të ngrohta dhe të dashura dhe mos ndihmosh atë në punë të shtëpisë. Ai që ja thot nëna besimtarëve gruaja profeti alayhiselam ishte profeti alayhiselatu selam nga ata njerëz krye familjar që ishin në shërbim të familjes së tij. Pra, nëse kishte një rrobë për çep do ai çepte. Nëse kishte diçka për të gatuar do gatuante bashkë me bashkëshorten. Kështu që mos ta keq kuptojmë këtë gjë. Kështu që Ramazani gjithmonë barra më e madhe u bie grave në Ramazan. Duhet ta ndajmë të barrë që të lehtësohet za aty, se ato besimtarë janë, ato kanë ndjenjë, ato duan ta shprehin dashurinë ndaj Zotit, edhe ata duan ta adhurojnë Zotin. E jo të qëndrojnë gjatë gjithë kohës, domethënë në kuzhinë. Është vërtet. Allahu shpëlbeftosh. Pra, me pak fjalë për ta përjetuar siç duhet këtë muaj, i cili është përplot adhurime, çdo sekond i këtij muaji është adhurime. Atëherë patjetër që të gjithë pjesëtarët e familjes duhet të jenë në ndihmë të njëri tjetrit. O xhinderuar, patjetër familja është e përbërë jo vetëm prej burrit dhe gruas, kjo është bërthamë më e vogël familjare, kemi dhe fëmijët më pas. Ramazani si muaj me këtë atmosferë kaq të rëndësishme shpirtërore, si mundemi ne që këtë atmosferë të bukur shpirtërore, të besimit, të njohjes së Zotit, të dërguarit e tij, ta transmetojmë tek fëmijët? Cili mund të jetë roli i një krye familjare gjatë këtij muaji? Atëherë, radh parë çdo çift musliman, çdo familje muslimane kur krijon atë bërthamën e parë mes burrit dhe gruas, gjithmonë i lutet Allahut, o Zot, më jep një fëmijë të ajrit. Edhe Zoti ja jep mirësinë e fëmijës, i jep një fëmijë, dy fëmijë. Por përgjithësia më e madhe është të arritësh me besim. Jakubi alayhiselatu wassalam përpara se të ndrojë jetë i mbledh fëmijët e vet. Të gjithë i thotë: "Ma ta budunem min ba'di. Çfarë do ta adhuroni pas meje?" Pra, mrekulli i tij ishte që këto fëmijët e tij të rriteshin me iman, me besim dhe kulturën e Islamit. Edhe prindi musliman në këtë rast familje, burri dhe gruaja, duhet ta ketë dert dhe mision kryesor në familje edukimin e fëmijëve. Ramazani këtë e kryen shumë fantastik. Duke qenë se neve do të çohemi sabah syfyr, pse mos ta zgjem në fëmin? Ta bëhet pjesë fëmia e Ramazanit në adhurimet e të rriturve. Nëse i madhi do agjëroj, babai dhe nëna do agjëroj, do të çohet mëngjes syfyr, do të shkojë pastaj për iftar, ta çeli, do të marrë pjesë në namazet e obligimit, do marrë pjesë në taravin, do të marrë pjesë në ligjërata që tregon e pasherë nga hoxha xhamis. Duke e përfshirë edhe duke i thënë, duke nxitur, duke edukuar që ta agjëroj ndoshta jo të gjithë ditën, se është i vogël, por një pjesë. Patjetër. Që ta ndjejë sadopak atmosferën e Ramazanit. Fëmia, duke qenë në këtë kuadër, baba dhe nëna e tij e merr me vete. Dhe prezanton fëmia kudo në atmosferën e Ramazanit, ai do ta ndjejë veten të rritur, do ta ndjejë veten
sikur është i madh, edhe kur të rritet, do të jetë për aty që do thotë, kam pas babën që merrte me vete ka pas, edhe unë sot agjiroj dhe falem, sepse baba e tij, nëna e tij ndikoi shumë në moralin e tij, në edukimin e tij dhe në mësimin e fesë. Pra me pak fjalë o gjendëruar, ky muaj mund të jetë një muaj i cili ne mund të hedhim themelin e besimit në zemrat e fëmijëve tan, që kjo do të shërbejë atyre për gjithë jetën. O gjendëruar, duhet ju bëj edhe një pyetje të fundit para se ta mbyllim emisionin e ditës së sotme. Po jetojmë në një shoqëri, siç edhe ju e përmendët pak, me shumë dinamika të ndryshme. Njerëzit po largohen shumë nga familja, njerëzit të rrit po ngurojnë të martohen. Ato që ndoshta janë të martuar po ngurojnë të bëjnë fëmijë, pra ta shtojnë atë numrin e pjesëtarëve të familjes. Cila do të ishte këshilla juaj për gjithë dëgjuesit tan për këtë aspekt, pra që të rrit të martoheshin edhe të bëheshin me fëmijë, sepse kështu mund të qëndrojnë në këmbë një kombë dhe të vazhdojë jetëgjatësia e njerëzimit. Ne kemi plota ditë dhe plota jetë që na nxisin, domethënë që sepse vetë institucioni martesës në islam është që e mbron të rriun nga imoraliteti, sepse imoraliteti e shkatron shoqërinë. Martesa është ajo e kundërta që e mbledh njerëzin dhe i ruan nderin dhe moralin e tij. Profeti alayhisalatu wassalam ka thënë që i këshilloj fëmijët ose të rrit tan musliman që të martohen, sepse do të jem krenar me ta ditën e gjykimit, thotë. Apo në një ditë tjetër kush ka mundësi të martohet, pra i plotëson kushtet e martesës, mush moshën, pjekurinë, kushtet ekonomike etj. Dhe pjekurinë për të krijuar edhe për të marrë përgjegjësi të madhe siç është familja. Kështu që ne në islam i kemi të gjitha argumentet. Të gjitha na orientojnë drejt krijimit të familjes, për të mbrojtur dhe për të bërë burr në kohë. Kjo është, domethënë, ajo që na nxit në islamin. Unë këshilloj të rrit, këshilloj familjet muslimane që ta shpenzojnë Ramazanin në këtë drejtim, duke qenë sa më afër me njëri tjetrin, duke kaluar kohën shumë me njëri tjetrin, duke ngrënë, duke çelur iftarët me njëri tjetrin, të njohin sa më shumë njëri tjetrin, të bisedojnë me njëri tjetrin, të komunikojnë me njëri tjetrin, sepse sa më shumë komunikim kemi, sa më shumë lidhje me njëri tjetrin, do të shtohet dashuria, harmonia dhe do të sheshohen problematikat që mund të ketë pasur një familje para Ramazanit. Ramazani e ka këtë mirësi që i bashkon, i unifikon dhe i shton dashurinë si për Zotin dhe për njëri tjetrin. Amin, o gjendëruar. Alloj, shpërblet për këshillat, ishte kënaqësi t'ju kishim në emisionin tonë. Të ndëruar dëgjues, ishim me Hoxhën e nderuar Shpëtim Seranaj që folëm mbi atmosferën e Ramazanit që sjell në familjet tona. Këshillat e tij ishin të qarta që për të pasur një shoqëri të shëndosh, duhet një familje e shëndosh. Të punojmë fort gjithë secili për nesh në këtë drejtim, sepse vetëm me një familje të shëndosh në moral, në dinjitet, në hallallik, siç e quan Islami, ne mund kemi një shoqëri të duhur, mund kemi një shtet të duhur dhe më pas mund të kemi një kombë i cili do të ngrihet lart ashtu siç e kërkon Zoti i lartësuar. Deri në misionin e radhës, lut Zotin të jeni mirë dhe qofshin në mbrojtjen e Allahut të lartësuar.